A do të arrijë Donati të barazojë rezultatin? Kush do të luaj Jo, Donati jo, dhe Donati, po. Goni. Goni dhe Donati, një ballafaqim shumë interesant. Si Rambo. E, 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 të sfidoj. E pranoj. Edhe Jemi dëgjo, gati edhe një për- tjetër. Edhe e pranoj humbjen. Edhe si do qëllojmë ne? Pozicioni është Pa, ato. a më bën mua të qëlloj atë? Ai është si fëmija im, ore, s'të vjen turp. Mund të qëlloj. Ja, po. Nuk e qëllon babën. Bab, hajde Pozicion- baba. Po Gati. qëllohet baba o legend. Start! Nisni loja, pritje, ta uh, jastëku duhet të mbahet vetëm me një dorë, jo me të dyjat. Agron, Loja rikthehet. Loja duhet përsëritet, keni ra përafërsisht Kemi rënë të dy njëkohësisht, po. Përafërsisht njëjtën kohë. Loja Kemi rënë të dy përsëritet. si dëshmor. dhe gjithsej Jeni gati janë në pozicion, Po kthenu fitëm mbrapa, nga kam mbrapa, krahun Goni, unë, Goni, se si Goni. nga kam krahun. Goni, ktheu mbrapa te pozi- te pozicioni. Mirë, Edhe mirë, ti, o, Donat, o, s'po marr Donat, vesh. ktheu mbrapa. Në çka gjuaj unë njerëz, s'marr vesh. Jemi gati, start. Atëherë nisni raundin e dytë, pasi që raundi i parë ishte baraz. Shohim se cili prej këtyre dy garuesve do të jetë më i suksesshëm. Është Agroni që ka fituar Kapi jastëkun. Nuk ma merr të mendja fitore kaq shpejt. një me 0 për Agronin. S'kam krahun më mbeja. Kalojna edhe në raundin e dytë. Goni gati. Unë fitova një, dy do fitosh ti, tre, dy maron loja. Po Do kem ta- drejt me kapi jastëkun ajo? Dy lojë ka dhe Teja pastaj. A kem drejt me Nuk kapi ka drejt me jastëkun? kapi jastëkun. Ka pa jastikun? Unë? Jo, nuk- Jastiku ka jastikun po. Jo unë. Do, Jemi do ta gati. lus. Mund të startoni me raundin e dytë. Startojna raundi i dytë. Shohim se Donati- a do të arrijë Donati të barazojë rezultatin. Dhe bie sërish Donati nga trau 2 me 0 për Agronin dhe ekipin e milionerit. Një përqafim nga kolegët e tij sa për kurajo. Mund të filloni Jemi edhe me gati raundin e për tretë. Raundin e tretë. Goni. Start. Ka nisur edhe me raundin e tretë garuesit shohim Donati duhet të jetë më i kujdesshëm. Dhe ja Agroni e humb pikën e parë. Vazhdo te. Edhe dy raunde kanë mbetur deri në fund.